Reshje të borës, të cilat po bien pa ndërprerje që nga mbrëm, kanë ngritur vëmendjen për kujdes të shtuar në trafik. Megjithatë, deri më tani të gjitha rrugët janë të kalueshme. Se rrugët janë të kalueshme, bëri të ditur edhe Ministria e Infrastrukturës dhe e Mjedisit. Kompanitë e kontraktuara për mirëmbajtje dimërore janë në angazhim maksimal që të evitojnë bllokimin e rrugëve rajonale, magjistrale, nacionale dhe autostradave, të mbikëqyrura vazhdimisht edhe nga përgjegjësit e ministrisë. Theksojmë se edhe në vizët malore ku reshjet janë më të shtuara, të gjitha rrugët janë të kalueshme. Përveç rrugëve, të pastruara nga bora janë edhe trotuarët. Shumë mirë. Ja, mirë. Po s'ka ra borë shumë. Për nëherë kur pjerë borë da, duhet me pastruhe. Shumë anë me kohë, për që shtu shumë mirë. E që në staj shumë, lutëm zëti, talonë shumë borë, se neve në rrinë borë. Për ujë. Mirë. Pi borës e nuk ka fort kesë, e poshtë, diçka. A dhe sa mujta me vrejtë, po ta shumë shpillimi, dhe është zoti mirë. Gjatë ditës u shënuan edhe aksidente trafiku. Referuar donat të cilat i posedojnë për 24 orëshën e fundit, po thuj se është një mesatare e njëjtë numrit aksidente për 24 orë, janë gjithsej 21 aksidente, prej tyre 12 me lëndime. Në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, thonë se reshjet e borës do të vazhdojnë. Borë do të ketë deri orët e vunat ditës e sotme dhe nesër vende do të ketë. Pastaj temperatura do të zvogëlohen, do të ketë ngrica në për rrugë, sidomos në orët e para të ditës, kurse gjatë ditës temperaturat nuk do të kalojnë 2 gradë apo 3 gradë në plus, kurse minuset minus 6-7 gradë aty dikon. Policia e Kosovës i ka marrë të gjitha masat për sigurinë e trafik, në rast se do të ketë përkeqësim të kushteve atmosferike. Për post aktivitetit e tjera është kërkuar dhe prezencë e shtuar policore, cila veç shka ndodhër duke ndodhër. Po thuj se vetëm se kemë dërgu mesajin tjetër, këshillat kryesore, se si duhet tjetë një automjet i pregatitë për sezonë dimërore, po shka dhe shoferit duhet të dinë se si duhet të danë në rrugë dhe si duhet të dërpoj në këto kushte atmosferike. Reshjet e borës janë mirë pritur edhe për zbutjen e thatësisë së tokës, si pasojës e cilës liçeni Badovsit dhe liçeni Batllavës kanë shënuar rënje të dukshme të nivelit të ujit.